nderuari doktor Lukman Halili, i nderuari profesor Sali Saliu, të nderuar Tërnocas, zonja dhe zotri. Ndihem shumë krenar sonte që po ndodhem në këtë eveniment të promovimit të veprës Tërnovci në Përshekuj, monografi të autorëve profesor Sali Saliu dhe Neat Ramizi nga fshati Tërnovci Madh. Shfrytëzoj rastin që në emër të shoqatës humanitare Agimi me Selinë Avansh të Zvicrës dhe në emrin tim personal të përshëndes të gjithë të pranishmit në sallë që njerit po e bojnë edhe më madhështor këtë eveniment. Një falënderim i veçantë shkon sonte për Radio Televizioni Siri Blu, i cili na mundësoi mbajtjen e këtij eventi në ambiente kaq të mira dhe të mrekullueshme. Gjithashtu falënderojmë shumë regjisorin Valton Jakupi dhe zotërin Musa Saliu që bashkëpunuan për të organizuar këtë eventi. Mos të harrojmë edhe kompaninë Magjari Tours, i cili bëri të mundur transportin e të gjitha librave prej Tërnovcit në Zvicër. Vepra Tërnovcit në Përshekuj, njëherit është edhe monografia e parë që është bërë ndonjëherë për këtë fshat, i cili njëherit është edhe fshati më i madh në të gjitha trojet shqiptare. Në këtë vepër është përshkruar kronologjikisht historia trevave tona prej kohës së Neolitit dhe historia fshatit Tërnovc prej krijimit të tij e deri në ditët e sotme. Tërnovci në Përshekuj do të jetë abecet për të gjithë ata që dëshirojnë të hëlumtojnë dhe të kompletojmë edhe më shumë historinë dhe trashëgimin kulturore të fshatit tonë. Unë nuk do t'ju marr më shumë kohë, nga se sonte prezente kemi autorin e kësaj vepre zotëri Sali Saliu, prandaj më mbetet ju përshëndes dhe ju dëshiroj qaste të këndshme sonte. Si që dini edhe ju, vit i kaluar në Kosovë nuk ka qenë edhe vit aq i mirë për Akademinë e Shkencave, sepse më në këtë vit, Akademia Shkencave të Kosovës i humbi tre akademik me renome botërore, si që janë akademik Esat Stavileci, Bajazit Nushi dhe akademik Mark Krasniqi. Së pari po filloj me autorin Sali Saliu, është lindur me 5/8/1954 në Tërnovc, komuna Bujanovcit, shkollën fillore e kreu në vendlitje, fshati Tërnovc, shkollën e mesme gjimnazin se Zaj Suroj, e kreu në Bujanovc, pas krijerjes së shkollës e mesme u regjistrua në Universitetin e Prishtinës, Fakultetin Filologjik Dega Historisë, ku dhe diplomoi me kohë. Pas krijerjes së fakultetit, punoi po në gjimnazin ku kishte krijer shkollën e mesme se Zaj Suroj në Bujanovc, pas disa viteve vazhdoi të punoj profesor ku edhe ditë punon edhe pra në fshatin Tërnovci Madh. Në vitet e 80-ta të shekullit 20, zotri Saliu ishte angazhuar në aktivitetet të shumë tarimore dhe kulturore, si dhe në shumë organizime të kohës në të mirë të çështjes shkomtare në komunën e Bujanovcit. Gjatë viteve 90-ta të shekullit të kaluar, ishte drejtor shkolle një mandat në shkollën fillore Muharrem Kadriu në Tërnovc. Saliu është pjesëmarrës në shumë konferenca shkencore brenda dhe jashtë vendit. Ka botuar punime shkencore, kjo është aktualisht libri i tij i parë, Tërnovci në Përshekuj, që është një monografi. Vazhdojmë me biografinë e autorit të ditë, i cili për fat keq sonte nuk është prezent, Nehat Riza Ramizi. Po ashtu u lind në fshatin Tërnovc më vitin 1952. Shkollën fillore e kreu në Tërnovc, kurse gjimnazin e filloi në Preshev dhe e kreu në Bujanovc. Së pari shkollën e lartë e pastaj dhe fakultetin filologjik Dea Gjuha Letërsi Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Një kohë të gjatë është duke punuar në procesin mësimor, po ashtu merret edhe me shkrime, ka filluar të shkruaj që nga bankët e shkollës së mesme. Është antar i LNPSH-s Atunis Lugina, Dega e Atunis Kosova. Është antar i Akademisë së Arteve të Evropës me Selinë Paris, po ashtu është antar i Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës dhe është i pranishëm pothuajse në të gjitha aktivitetet letërore që zhvillohen në Kosovë dhe Maqedoni. Punoi si profesor i gjuhës shqipe në shkollën fillore Muharrem Kadriu në Tërnovc. Gjermetani ka botuar shumë vepra të zhanreve të ndryshme letërore në shtëpi të ndryshme botuese. Duke filluar që nga viti 2003
me veprën plisi i lasht, poezi të përmledhura, pastaj në vitin 2005 Lokja, që është një roman, 2005 gjithashtu Rjedh pa drejth poezi, Fëmijët në skenë në vitin 2007, Lule fushë për një sirushe 2008, Ëndër shpresë poezi në vitin 2010, Aforizma proverba 2010 po ashtu, Dridhjet mes nesh novel 2012, Kujtime të zgjuara poezi viti 2012, Grishje skenike 2013, Kujtime të shpalosura shqip italisht 2013 po ashtu, Shkrije shpirtin në poezi viti 2015, Kujtime dhe dëshira pjesa e parë viti 2007, Kujtime e dëshira pjesa e dytë viti 2012, Kujtime e dëshira pjesa e tretë 2014. Në radhë është libri që po flasim sonte, monografia Tërnovci në përshekuj, ka dhe pjesë tjera në doshkrim të cilë presin ditë më të mira. Tash do të jap fjalën profesor doktor Lukman Alilit, të na flasë diçka. Faleminderit shumë, ju përshëndes gjithëve, spari përgëzoj autorët për guximin dhe gatishmërinë për të qasë këtij hulumtimit që meriton secili prej jush, secili prej jush që ta ketë në vitrinat e shtëpive të veta. Pas këtij përgëzimi unë kisha vetëm isha lexu një pjesë nga parathënia në cilën edhe jepet e arsyetimi i nevojës dhe i detyrimit një obligimi them moral që e kanë dhje autorët për të hulumtu edhe për të njoft kaluarën e fshatit ton. Nevoja për të thelluar njohjen e skaluarës fshatit ton na obliguan të merremi më shumë me hulumtimet e skaluarës son historike. Përballja që hasëm që në fillim ishte mjaft e vështirë për arsye se u desh të fillonim nga abetarja dhe atë nga shkronja A. Nuk e patëm të lehtë megjithatë me durim dhe sakrificë për të ardhur gjertë tek e vërteta historike, nuk e ndaluam hapin, por vazhduam me përkushtim të palodhshëm për të ardhur gjertë tek e vërteta e mundshme. Por sa ja kemi arritur qëllimit, këtë punë do t'i alojmë lexuesve, do t'i alojmë juve që ta vlerësoni sa më mirë dhe gjeneratave të ardhshme të Tërnovcas, rinis Tërnovcasve, që të vazhdoj punën aty ku e kanë lënë autorët. Edhe pse kanë bënë një punë shumë voluminoze, autorët unë i përgëzoj për konstatimin që mundet ende të punohet, mundet ende të plotësohet dhe mundet të vazhdohet puna për sqarimin dhe pasqyrimin e historisë fshatit. Në këtë vështrim duhet njohur ndër tjera dhe biografia shumë shekullore e Tërnovcasve dhe ish gardhishtes tyre. Zhvendosja territoriale historike e saj nga gardhishtja e lasht në Tërnovcin e sotëm nuk ishte e rastit, por këtu ndikuan disa faktorë natyror që i detyruan banorët të zhvendosen. Dhe këtu pikërisht është pika kyçe e monografisë që intrigon edhe mua, sigurisht autorit do të ndalet to nga gardhishtja sot me kalimin Tërnovcit, nga gardhishtja dikurshme kalimin në Tërnovcin e sotëm. Çështja tjetër është çështja arsimit që ju kanë qasë, unë nuk e kom lexuar ende librin, por nga bisedat që i patëm që kanë pasqyruar rrjedhat historike të arsimit në trevat tona, ajo është shumë me rëndësi për gjeneratat e ardhshme dhe për gjithë neve që nuk kemi njohuri të mjaftueshme në atë drejtim. Pikrisht për këto e përgëzoj autorin dhe mundësisht autori sigurisht për këtë çështje që ngrita unë do ketë një sqarim, një arsyetim. Me kaq unë e përfundova, ju e përshëndes, pastaj do jemi gatshëm të marrim pjesë në debat, sqarime në bisedë. Sigurisht do i bisedë, kështu që do jetë e rrjedhshme dhe pa rezerva. Tash në qoftë se dikush nga publiku don të marrë fjalën, lutem prononcohuni. Se nuk ka
Një herët edhe unë shfrytëzoj rastin se ky libër sigurisht ka qenë i kushtueshëm në aspektin material, është voluminoz, ka 600 faqe, ta përgëzoj një herë dhe nemën të lexuesve, se nuk muj nemën të autorëve, ta falënderoj sponsoruesin kryesor me vlanin Imerin, po që ka mundësu që ta kemi këtë libër voluminoz në duartë tona. Dhe ati i drejtohemi një falënderim jashtëzakonshëm edhe që se thonë Zoti jashtëpërbleft. Atëherë në qoftë se nuk ka të tjerë që dojnë me marë fjallën ja japë me autorit të kësaj vepre, si profesor Salis Aliu. Ndështë ta masë autorit, ndështë ta prapë masi, se do pasirojnë qoftë. Asi problem, së shishë. Asi problem. Ska nevoj bilet që të bojmë problem, ke drejtim për komunikimin e librit. Përshëndes të gjithë pranishmit, sidomos vendasit nga Tërnovci, por edhe në kande qera që jetojnë dhe veprojnë të gjithë shqiptarët e Kosovës lindore, Kosovë dhe në gjitha treva qera. E përshëndes mi një herit dhe doktor Lokman Alilin, i cilë e dharë një rezime në lidhje për tekstin, por e patë dhe ju se aj nuk e ka pas libri në dorë dhe për atë edhe disa gjera që jënë të pak jarta do t'i këthemi dhe do t'i komentojmë se bashku këtu të gjithë që jemi prezent. Argumentet ku janë thojnë fjalë pushojnë. Librin e kini para veti dhe gjithë këtu që jemi prezent, gjdo kush që shef diçka edhe nuk ka të kjartë, do të mundohemi në atë mënirën tonë që japim të sjarimi dhe komentime në lidhje për historin e Tërnovcit në përshekuj dhe dekada. Pra, duke u falënderuar për zëmës e gjithë pres pjesë marzve, po filloj nga aje se shumë analist kanë filluar garën me kohën. Edhe ne u munduam që t'jemi me kohën, por po mduket se gjithëherë po vanohemi në shqiptarët nuk po ecim me kohën sa duhet dhe si duhet. Për përcjell një anekdot më shumë kështu, pra se të hinë libër dhe të shohmi se pse gjithëherë vanohemi edhe nuk i kemi kri këtë obligim dështa ndaj vendit dhe popullit që e kemi pas detirë, edhe unë, edhe të gjithë, edhe gjeneratat e ma parshme. Duke mos u ndalër shumë në atë se koha është gjenialit të gjithave, atë thoshte edhe akademikët e atëheshëm të shekujve të 19 dhe fillimit e shekullit 20, ai ishte Bjelinski, të cilën gjë e mbështet vetëm në kohë dhe koha është ajo që përcakton jetën, veprimtarin dhe ngjarjet historike të kohërave të ndryshme. Dhe duke u mbështetur në atë, ja vlexoj një pasus doktor Lokman Halili, ku i tha se parathënjet në pjesën e parë të pasusit, se sa kemi pasur një hori për Tërnovcin, është vështirë të flasë e leleti atë që kemi filluar të shkrujmë dhe që e cilëm në letër historin e Tërnovcin. Nga këto që i përmendi në trajtimin e kësaj teme e gjermë tani, askush s'është marur për shkrimi dhe historisë e Tërnovcit dhe se mundësit të cilat i hasëm në gjatë ulëmtime dhe studimore, ishin mjaft problematike për ne. U ju tha pak ma parë, doktor Lokmani, po lidhi për sëri, pasusin që ledzoj, filluam nga shkronja A. E për të ardhët e shkronja e fundit, a që zhë, shumë kohë dhe shumë punë të të në duhet. Për atë dhe, historia është mësusja jetës, e thoshte baba i historisë, që është Herodoti, Historia est magistra vitae, concordia patriam laudanta. Historia është mësuse jetës e njerëzve, po që se njëfni të kaluarën e saj, dhe të mbetimi për talën majmun në gjungëll. Ashtu aje thoshtë ate. Sa na kemi kontribuar dhe punuar në këtë drejtim, dhe që alëm thamë pasusit të para që se lexuesve dhe gjeneratave të ardhshme. Kështu që shtillat kryesore të historisë, për ta njohët dhe për të dalë në pa,
historia e popullit, e vendit Tërnoqit dhe qytetarve të saj, ajo mbështetet në tri shtylla, burimet materiale, të shkruara dhe gojore. Ne, duke filluar që e thash pak më parë nga zero, dhe duke dalër plus në zero, mendoj se kemi hecur diçka për momentin që është dashur që të punohet pa qetër dhe se gojëdhënat janë shumë pak për historinë. Gjërat materiale që e kemi më të mirën në vendindjen tonë të Tërnoqit, keni epitafin, si gjë materiale, por me mbishkrim e shkruar në gjuhën latine, me ndihmën e doktor Gjitekin Shehut dhe doktor Nasser Ferrit, arkeolog, kemi ardhur deri tek zbërthimi e epitafit, se epitafi i Tërnoqit që daton në shekullin e 3 të erës sonë, shumë mirë dhe qartë në shkruan se atë fjalë dhe atë fjalor edhe sot se kam lexuar në për dokumente historike që thot motra që janë ngriti vllau të vet atë epitaf ishim ku je, do të jemi ku jemi. Do thot ishim ku jemi, do të vim ku jemi. Falni se më shta pak e ktheva fjalorin historik mbrapshtati se për të parën herë në historinë dëgjohet ajo fjalë që nga shekulli 3 e erës sonë, kurse Tërnoqi daton që nga vitet 7000 para erës sonë, 6000, kohën e paleolitit, guri të ri, të gëdhendër që i thojmë ne, dhe der në shekullin e 6, Tërnoqi nuk është thirë me këtë emër Tërnoqi, por është thirë Gardhishta. Në vendin sot ku mund të gjeni Gardhishtën të gjithin i banor të asaj treve, e dini se ku shkon rruga për Breznicë dhe Maltërnos, në kodrën e lartë që thirët Krapin, ati gjeni monumentet historike të cilat i kemi gjetur për fakte dhe argumente, i keni edhe në fotot e librit, Pitosa, Gipa prej dheot Balte, Gipa do të ujësjelësit, kanalizimit dhe shumë elemente qera të cilat në veprimtarin e historisë të Nocit datojnë që nga korat e lashta para historike e gjerte ardhja e historisë e vërtet. Gardhishta e lasht është thirrur sepse në kohrat e lashta kur qëndronte ai vendbanim ishin të rrethuara shtëpit me mure. Jo në vërtet, më falni, me gardhe dhe për atë e kemi thirrur Gardhishta e lasht dhe sot e kësaj dite njifet si vendbanim me emrin Gardhisht. E djerë në shekullin e 7, ku e përmendi doktor Lokman Lili, se Tërnoqi nuk e ka shkatruar forca njerëzore, ose barbarët, por Tërnoqi, Gardhishtën e lasht, në falni, e kanë shkatruar fuqit natyrore, si që ishte tërmeti në vitin 518, si pas geografit Strabonit, dokument vërtet historik, se në atë kohë ndodhë tërmet dhe e shkatron Gardhishtën e lasht, në te shpëtojnë, thot, vetëm një familje edhe e thirët familja Akalleve. Si pas burimeve historike, materiale, pambi shkrimi dhe shkrimi që e përmenda vetëm shkrimi epitafit që e përmendëm motra që e ngriti vllau të vetë, rufria, kultit shpirtmir që e përmende, që e përmendëm ishe ku je, do të vim ku jemi, ku jeni. Kështu pra, këtë dokument e monument historik deri në shekullin e 6 të erës sonë, na tregon dhe na pasqyron historinë reale të vendit dhe të ngjarjeve historike të burimeve të shkruara dhe materiale dhe atyre gojore, se deri në shekullin e 6, këtë vend që thamë është thirrur Gardhisht, dhe në shekullin e 6, me zbritjen nga mali Krapin për të e pase më herët, këtë vendbanim ishte imbuluar me ujë poshtë, në rafshinën e Gardhishtës e lashtë, atëherit me ngjarjen e tërmetit që ndodhë, dhe të lirohet liqeni nga uji dhe dhe të zbrazet në Gërdenicë, në dini të gjithë atë rrugë që shkonë për Vladiçkion, Gërdenicë dhe Leskovës, dhe liqeni dhe të marë rrugën në Moravë, Morava cilat derdhët në Danub,
dhe kështu që në zbrazjen e vendit nga uji, gardishtasit e vjetër kalajt do të athirin vendin në gjuhën latine Terra Nova, tok e re une, dhe kështu që do të filloj jeta në Tërnovcin e satshëm. Prej shekullit 6 e të këndej e delin ditë dhe sotme a e thirët me gjenërëgjin dhe emrin e vetë Tërnovc, tok e re pune, nga gjuhë latine që e përkthejmë edhe sot kësaj dite historianët, arkeologë, e përmendoj gjuhëtarët e gjuhës latine në gjuhën Shqipe. Ndër të shikimit më të lashta të paluhatshme në teritorin e komunës e Bujanovcit, gardishta e lashtë paraqet edhe monumentin kryesor të trashëgimisë kulturo-historike të këtyre tregave, me gjithë këtë ka pasur edhe ca synime në këtë hapësirë në të njëjtën kohë që do të vazhdojmë edhe përpjekjet serioze për të njoftur gardishtën e lashtë edhe më tepër se sa që e njofëm ne. Në gardishtën e lashtë të nocin e satshëm, unë mendoj se shifet një butrint i ri, që dhe thot një vend i pasbuluar dhe i pahullumtuar dhe i pastudjuar sa duhet dhe si duhet. Ne vetëm si përfaqësisht kemi arritur dhe këtë argumente dhe fakte të pelezgo i lirve Dardan, dhe thot pelezg nga gjuha greke Shqip dhe në thot qytetar të lindur nga dheu, dhe se Dardan e dini se fjala është për pemtari, që është rritur pentaria, është mbjellur dhe kultivuar mas te për midardhe dhe për atë thirët dardanat, e sotëm që ajfis i lirë jeton edhe në gjitha trevat e vendeve të dikurshme të ilirikut, gadishuvit ilirik e jo gadishuvit balkanik që sot e thirin për fat të keq, ajo dikun shekullin 19, me iniciativën europiane dhe atë turke, e ndryshojnë prej gadishuvit ilirik në atë balkanik. Fjala Balkan, ju e dini të gjithë se keni kaluar në për banka shkollore, nuk më duhet në shtatë mbaj edhe shumë fjalë, se bom në shtaj tepër, balk nga gjua turke të të mjaltë, ka në shgjak, për që thonë se ki vend është si mjaltë, por paguhet me gjak. Atja ka ndryshuar me iniciativën në shtatë shteteve, jo po drejt për së drejtit të shteteve perëndimore, që sot dhe këtu jemi në Zvicër. Jo Zvicra, por ka shumë shtete qera që kanë qenë iniciator të saj, për ndryshimin e emërtimit, ndoshta për të zhdukur edhe të kaluarën e ilirëve në trojet balkanike. E duke u mbështetur në argumentet dhe faktet historike të pelezgo ilirëve dardanëve, atëherit kemi filluar të njohim historinë e butrintit të ri Tërnovcit dhe për të ardhur deri tek njohuritë reale dhe konkrete, fjalën do ta kenë jo vetëm historianët, por arkeologët, etnografët, zehtarët, dhe të gjitha shtresat intelektuale që mund të veprojnë dhe të punojnë për ta studiuar dhe njoftur Tërnovcin e lashtë, gardhishtën e dikurshme. Pra, në shumë disa citate do të ndalen, ndoshta për mësme qenë dhe i te, për të hecim nga e se qka në shtiri që të bëjmë këtë angazhim, duke e ditur se vendi bërë gjithë shka për ne, ne s'kishim bërë për vendin asgjë. Pak më parë në hollin e bisedimeve që isha që në disa dhe me doktor Lokmanin e Ceka, se këtë amanet në kishte lënë doktor Ali Hadri, që të shkruen për Tërnovcin spaku më pa thonë një vi. Vitin 1978 kam diplomuar, do të të kaluan 4 dekada, pra forësisht e më tepër, me atë amanet nuk kemi mundur të amë shefin dhe më sta qesim në dritë. Por vazhdimisht duke kërkuar dhe punuar për ta nxjerrur historikun e Tërnovcit në shtyllat që i përmendëm pak më parë, ai më thoshte se shumë flitet dhe përflitet për Tërnovcin. Dhe askush një vi për te nuk e shkruaj ti. Do ta lë amanet ti të më shkruash historinë e Tërnovcit. Unë atë amanet nuk e lash bosh, as sa munda bëra me shokën fjalë dhe bashkërisht kemi ardhur tek monografia e fshatit Tërnovc në përshekuj. Kështu pra, duke ecur në përket kënd, mështëm se ne dim, unë dije diçka, asgjë, nuk di nga vetveqja, por i mësuam me të qerët. Dituria e lindër është më e fuqishme se sa atë që e lexojmë.
po e thëm ketë në argumente dhe fakte, besoj se më kuptoni, i marmi të gjithë për nga merë, ma thjesht rëndon të Aristoteli, ka thonë kur foqë me qertë, bëhu i thjesht, i rëndon që të kuptoni, thot, ata nuk kanë ditë shkrim dhe ledzim, i dini se 25 jenë të panuar, ndërkomtarisht për i për nga merëve, mirën i të ratë zë burin gjirë dherë të Kurani, a ka mundësi dikush që mund që hek një shkronjë, një presje pik, ose të ndryshoj një botë kuptim në këto libra të shejta, për njerëzve që s'kanë ditur shkrim dhe ledzim. Ne kemi lindër vetëm si nxënësë dhe jetojmë vetëm si nxënësë të historisë. Asesi nuk mund tëmë se diçka ma te për kemi arritur, por duhet mundohemi, punojmë për atë që kemi të nevojshme, historinë të aqesim në dritë, se të qertë nuk mund në aqesim në dritë. Atë histori që e shkruani, thot, akademiku jon, doktor Esa Stavleci, thot, ta shkruani ma mirë me dorë tuaj, se sa do të pritni me dorë të huaj. Asgjë nuk ndërtohet me dorë të huaj ma mirë, se sa me dorë tonën. Edhe ne e kemi bërgjë, dhe çdo qytetari joni, besoj se është fletë e historisë, edhe kështu që e bëjmë librin e historisë bashkarisht. Dhe do të ecmi në protokande për të i gjetur monumentet tona historike të gardishtës së lashtë dhe unë besoj se ju do të jeni një vazhdimësir i linjës kombëtare shqiptarëve që sot ku jetoni dhe veproni në Zvicër në për gjitha qytetet. Duke u mbështetur në atë se kujt dhe çka i kemi borxh, më shumë se vendit dhe popullit, askush si kemi borxh. Por historisë më shumë ti i kemi borxh, sepse është mësusja jo. E ne nëse se ndëgjojmë mësusën tonë, nuk e di se çfarë mësusi tjetër do të kemi dhe mësuse që do të na edukoj dhe të na nxjerr të kaluarën të sotmën dhe të ardhmën. Duke u mbështetur në këtë, kibotin besoj se thellë do të jetë krirje edhe e një funksionit më të rëndësishëm në radhat e para të propagandimit të vlerave trashëgimisë kulturore të komunës sonë. Kjo do të jetë një shtytse, një katalizator dhe do të jetë adrese hapur për studiuar, ulumtuar të kaluarën e deri në ditët të sotme me historinë, jo vetëm të Tërnovësit, por e tërë Kosovës lindore, Preshevës, Bujanovësit dhe Medvegjës. Dimi vjetë kaluan, po e thëmë se pa një vi, e unë besoj se një vi që e kemi bërë një zero në plus, mendoj se kemi ecur diçka me kohën, por jo sa duhet dhe si duhet. Por atë, gjithëherë jemi munduar të eci me kohën, por në kam, se jem friguar se më mashtrojë sytë, që kurse tëmë se këtua që i ka 20 metra, do të gaboj. Historikisht është ndaluar të çdo gjë që e shef me si, mos e mirë se të vërtet dhe është realitet. Por pa e prek se një. Pra të edhe dini shumë mirë Oktavian Augusti, kur thotë se veni vici vidi, isha pash dhe fitova. Ne me shumë arkeolog të Tiranës, Prishtinës dhe edhe të Shkupit, kemi ardhur dhe të konkludimi i një materializmi për historinë të kaluarës së Tërnovësit e gjerën në ditët e sotme, duke u mbështetur në atë se jeta është vetëm nxënësi dhe mësim për njeriu. Nuk është asgjë tjetër që mund të mësohet, por nuk mund të porositet koha. Kohën mund ta programojmë, por ta porosisim asesi jo. Jeta më shumë thot histori i ngjan tregtis. Në atë mund të investojmë gjithë shka thot në histori, por të dini se mund t'i humni të gjitha, nëse nuk dini t'i menagjoni si duhet dhe sa duhet, por mos harroni të esni bashkë me të qerët, nuk do t'i mungojnë sukseset, cilësit dhe vlerat për punët që ka nevoj vendi dhe populli juaj. Nëse në këtë drejtim ecim dhe tëtë dhe menagjojmë ashtu si duhet, mos ndalini thot në shpresën, historikisht, sepse të kishim betur me shpresë se të nocin dhe të shkrujmë dikush qeter pas muës e pas qerve, shpresa dhe varfria thot një histori është si nëna dhe bia. Sa mirë është me bin, e haron thot nënën. Po shkruani me ko, e shkrimi është i përjetëshëm e njerëzit dhe generatat ecin dhe kalojnë në botën amë. As kushtët së mund të ecë, pa që të hapin e parë, të ditin mos e prit. Nëse hull hapin e parë, dje se edhe të ditin do të aketë ati.
Në, ne e shkruam, thot librën për të kaluarën. Për të ardhmen, duhet pregaditemi. Edhe ne, po edhe gjeneratët që vinë pas ne, dhe kështu që ta shkruem realitetin, se përndryshe, çdo kush që ik realitetit, ai thot se në histori në gjumë dhe ta avrasate. Nuk mundet askush, sepse e ka të lindur çdo kush të dëgjion e vetë, shpirtëror të drejtën, dhe nuk mund ta shkel para se të bëj vetë vlasje. Pra, jemi përpjekur të mos gabojmë rrugën, kam ecur me të tjerët, e jo kundër të tjerëve. Kush ecët vetëm gabon, kush ecët me të tjerët, gjen rrugë më të mira. Kam një mendim të atë, nga një mendimtar që historian, bëhet një punë të pagabushme vetëm ata që nuk punojnë. Ne me marrë tash librin, jo tash është adrese hapur, ka gabime së të doni, por mu më vjen shumë më mirë dhe më ambël me tonë një fjalë thjesht, ata që i gjojnë dhe i plotsojnë, ato nuk do qenë që do qenë kritika, por ato do qenë përmirësim i historisë së vendit dhe të popullit të Tërnovcas. Por ate duhet punojnë dhe vetëm ata që s'punojnë, ata gabojnë. Një mendimtar tjetër historian a thot se nuk ka njëri pa vlerë. Në gjithët njerëzit që jetojnë, kanë vlerë, për atë edhe jënë të lindur. Mos e nënçmoni askendin, që jo thash pak më parë, çdo kusht është historinë vete, për të qerët dhe me të qerët, dhe kështu që do të vinë tërë të realiteti, i ngjarjeve dhe i kohës. Në jetë kanë porosin të bëjmë vetëm atë që duhet të bëjmë, dhe asesi atë që nuk duhet të bëjmë. Të bashkuar, thot, historikisht, pa mundshmën e bëni të mundur, të ndarë do të varoseni. Pjetër Luarasi, po e përmendi, po e tinë shkrimtarin tonë të dashur, që thot, fmiu që flen, rritet, të mëdhej që flen, vdesin. Nuk është koha për të ndejtur, duhet kryq, por duhet ecet dhe të punohet. Të gjitha këto që i përmendëm deri tani, po duhet të them më në fund se nështë u bëra i tepërt, sot po shkruhet një histori e Tërnovcit dhe duhet vazhdohet që kjo histori të hulumtohet edhe më të qe, se nuk ka pik e as ka presje. As e kemi gjetë fillimin e as mbarimin e Tërnovcit, e fillimin e botës, jo, e mbarimin e sahi që heqë. Për atë, lusë çdo qytetar, që historinë e Tërnovcit që kemi filluar nga zeroja, kemi ardhë në një zero plus. Mos të alëm ati ku mbetëm, por të vazhdojmë se vendi dhe qytetarët saherë në atakonin, kërkonin se pse nuk e kemi ne historinë e Tërnovcit. Unë mundohë pak bika shkurta me të regu se dherën shekullin e 6-ta, që se si erdër të emri Tërnovc, por nëse ka dikush pak jartë, mundet përsëri dhe të jemi të hapur. Dhe në fund, duke u mbështetur në gjitha argumentet dhe faktet për të ardhur deri tek i libër, unë, si autor dhe bashkautori im, me siguri se më në fund do të falënderojmë sponsorusin me vlan Femi Imerin. Zoti është përbleft, i dhash të gjitha të mirat e kësaj bote, o mos të ishte humaniteti i ti, libri do të kishte, nuk do të kishte parë dritën e kësaj bote. Ne e falënderojmë shumë familjen dhe vëllezërit të Imerit, sepse bënën atë që duhet ta bëjnë, se për ndryshe, ne s'kishmi mujtur ta, kishmi sot librin para veti, ku e tha dhe doktor Lokman Halili. Pra, të gjithve nga zemra ju falënderoj për pjesë marrjen në praurimin e librit, Tërnovci në përshekuj, monografin, ju e gëzofshit dhe gjeneratat që vinë, dirë hapur jemi për çdo që shifni argumente dhe fakte historike për përmirësimin e historisë të Tërnovcit dhe për ta shëndritur ashtu si e kërkon historia realitetin, se ballë ju thash me kohë në kanë shkrujt historinë të tjerët, tash është koha kur duhet ta shkrujmë vetë. Mos presim që dorë të huj dhe të në shkrujt, por të shkrujmë, jo si mbas dëshirave,
vetëm si pas argumenteve dhe fakteve që i ka në teren Tërnoci dhe gjitha pjesë qera teritoriale që kërkojnë dhe presin njeri për hulumtim, kërkim dhe studim të Kosovës lindore. U falënderit edhe një herë se ndoshta u bëra pak i tepër, por në gjithatë durimi juaj tregoj sinqeritetin dhe vazhdojmë që bashkërisht të arrim aty ku kemi nisë dhe të mbarojmë historinë së mundemi, por besoj se do të vazhdojmë edhe aty që gjenerata që vinë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Të gjithë të durimin që pasë. Faleminderit, profesor Elimin. Tash ndoshta dikushi Adon, që dhja kjo e kjartë për emrin? Shumë e kjartë, është një çështje që, për shembull, është titulli shumë integrues, përdoret Tërnoci, këtu është Tërnovci, ashtu siç e shqiptojmë na. Tërnovci do me thoni jo Tërnoc, që shumë, jo për Bujanoc nuk po flasë, për Tërnoc. Tërnovci do me thoni. Autori sigurisht ka pas parasish aspektin gjysor, fonetik, sintaksin ato. Do të thotë duhet përdoret Tërnoci, apo jo Tërnoci, siç po shkruhet. Tash është çështje e gjuhës, mirë po është ashtu si e përdorin edhe si e kanë tradicionalisht instaluar me venda, si ata vetë e quajnë. Unë për shembull nuk e përdori Tërnoci. Gjusisht sigurisht duhet përdoret Tërnoc, shqip vasi, po unë e përdori Tërnovci. U kënë Tërnovci, nuk munde me boat këthimin gjuhës, pra ndaj edhe kjo është, nuk është ndoj gabimi malë, po është e shumë për mund, po flasë për vetën, është shumë mirë që është përdorë në këtë formë. Tash nëse keni diçka, kushe ka ledzu libre, është mos hapni diskutime nëse se keni ledzu libre, edhe tash mujë me nejtë derë në gjysë natës këtu. Njerë, unë në përshëndes në emën tim personal edhe në emën të lidhjes mërgjimtarve, edhe Saliu e ka njës, e ka gjujt farën tash, a ka gabime libri ku të dhjetë të ere cekja aska, kresore e ka finu, startin e ka bo, tash ne kemi diqka, ajo shkenë sa s'ka fund kur, nëse tash rrugët i kanë qelme për në vazhdim, se del të kushe për në masë mirë në handimojmë. Edhe saj përket sponsorimit, falemderojmë edhe sponsorusin, po dhe na unë përflasë një më të lirës mërgjimtarve, që na libra që i në shtipë në Tërnoci, që i shtipë për Tërnocin, na gjithë moni kemi ndimu, kemi finansu. Falemderit shumë. Së në gjithë e më në temë, halakat, halakat, s'ka, grështë teme, ishte papës teme, ishte e më jemë, ishte shmizë, zërë që përmarë vëndë për kanaru. Je, jeti. Pa, mishallah. Së në ke gjithë, tash, pa që janë. Nëse, e këshira për fërësisht. Je, jeti. Nuk e di sa hullumtime e në bo. Ka dhe në vaksinës. Bo vaksinës ka? E ka dhonë, është një sjarim këtu faqet 3-4-7, për shembul, për fiset, thot, lagja strukarve janë kryezi, shtekve janë shalë, tolet janë berish, gasht janë gash, Terzit janë Kelmend, Haji Musa janë Thaq, Hina Mahala janë Berish, Dervishallart janë Thaq, Gjaferet Kelmend, Kalët Morin, Qovodart Kastrat. Nga kanarë të fisit? Nga, ajo, ati duhet hullumtu, ato janë me miliona shkojnë me edhe me koshumë. Tërnoc, atë Tërnoc? Janë autokton, Tërnoc Salit. Profesor Bujar, falinderit në vrejqet që i bërë dhe sugjerimet, ka lëshime teksti, jo thashtë se gjatë shtipit që është bërë, edhe kërë është qunë në shtip, nuk i kanë bërë përmisimet sa duhet dhe si duhet që është bërë, edhe u mëndaj lektori i librit. Lektori i librit ka qenë doktor Salibitiqi, lektor gjusor, të ka shkrujt redaktor gjusor. Shive edhe këtu ka bëllë shqip. Dhe tëtë unë pëtëm se ka shumë vrejqe në shtip. Emri Tërnoc nga gjuhë latine veç me vëshkruet edhe cë. Tërnoc, ne imi konsultu edhe me gjuhëtarës Shqipëri edhe në Kosovë. Kam pas një qelës në akademi që kërkun dyrtës mi kam bilë kërkush, po i kom qelë, i që pa më thonë dikush. O të regoj shpertrisht se më kanë thonë nuk duhet të thirët Tërnoc,
po vetëm Tërnovc. Si original, ashtu si që e flasin Dr. Lokmani, ju qartë, ju sqaroj shumë mirë, vetë fshatarët e flasin edhe nga gjuha latine që rjedh Tërnovc, Terra Nova, une nga të gjithë intelektorët, jo pa akademikët që kemi pas konsultime, edhe në Tiranë e kum pas këtë temë edhe Presheva, e jona ka marë sinjal të gjelbërt nga Akademia e Tiranës. Se vetëm Tërnovc edhe original është nga gjuha latine, a familia e parë, duket se përmenda, ate ishin kalet, e fisi tire morin, ata të shpëtojnë nga tërmetin vitin 518 si pas Strabonit, se ka ndodhë tërmet në rafshnaltën e malit që e përmendën gardhishtën e lashtë, dhe se nuk e kanë shkatru forcat barbare, suku që e shkatru në Romën, e dini shumë mirë, Tërnovcin e shkatroj ligjin atyres. Dhe atyrit me shpëtimin asaj familia ata lishohën, kure shofin se toka Tërnovcit me dridhjen e tokës që e përmenda pak ma parë se për sritë e diqis për ndërlidhna sa duhet. Edhe unë spekon me dërte sjarimin si duhet të kjo, se Tërnovci, dërte të fusha e gardishtës e lasë ka qenë mbuluar me ujë deri në Gërdenic, që shkon rruga për Leskovc. Dhe me dridhjen tektonike që thashtë shekullit 6, atyre shpërthen liqeni dhe shëndrot moral. Shka do të se Morava është dhurat e Tërnovcit, cukurse që ishte Egjipti dhurat e Lumit Nil, ashtu për del. Edhe nuk kemi desht me bëat krasim, se ndështa të ishin se për bëat ndështa filozofi, u kalon e jo histori. Edhe kështu që me emrin e tilë, banorët e lasht familjes Kallaj, e thirin gjuhën latinë Terra Nova. Shka nga dëshmon edhe mbishkrimi në vorrimin në epitafin që shkrua motra e ultit shpirt mirë, Rufria, nëse të kemi emër Rufri në popullin tonë, ja. Ose ulti shpirt mirë, emri vllaut të saj, dhe ajo përnder vllaut që ngrit epitafin dhe shkruan që atë fjalë, unë historian jam, nxënës i historisë, kom lexuar boll para histori, të asnjë popull se kum gjetë atë fjalor, ishe ku jam, do të vim ku jeni. Kuptonë se çfarë fjale ka pasur Ilirët e vjetër, Pelesgo, Ilirët Dardan. Ju tregova ndokës shumë qartë se unë s'kom shkrujt asgjë, kom gjetë të gatshëm nga historia greke, romake dhe ulumtime që kemi studiuar në kohën e vjetër, që përmendet Aleksandra Stipçeviçi nga libri i tij, se si ka ardhur deri tek emri i parë i Pelesgëve tonë, parë tonë se pa pelesgishtës do t'ishte Ilirishtja, e jo fiset tona që i përmendëm të gjitha fiset në Tërnovc si keni shqiptarë, Pelesgo Ilire, të gjitha fiset, 11 i keni ati, unë si kum shpik, unë i kum gjetë argumentet e faktet dhe në teren edhe me njerëzit. Dhe se Tërnovci daton që nga viti 7000-6000 para erëson, si pas argumenteve burimore, materiale dhe ato të shkruara në teren me arkeologët. Së bashku që e kam pas fjallën e parë dhe të fundit arkeologët dhe kemi gjetë materiale. Të lëshme që i keni në fotografi, këta shme u marmi unë numru se cilët jënë ato, ju i shifni vetë në foto ati se duke filluar prej pitoseve në për arhiva, për thëmë se ku kemi hullumtu, shkruna ati. Në Nish kemi hinë, Leskovc kemi hinë, Vraj, kemi gjetë shumë monumente historike të hulumtuara nga sërbët arkeologë dhe qitë me një dhomë në Muzeon e Vranjës. Asë që i kanë lorë mi studiu dikush edhe mi prek ato me kërkesën që i kemi bo në përmes ministrisë për lehen me marë si historion, kemi pas shumë vështërsina, besojnë zotit, s'po du t'ju marë mi koha ti, kemi ardhë dërta ajo edhe mi futë në të muze bashkë bile e ku marën arkeologët që mos me shku djerë se s'lishin me hijati, është e gjallë në sërferë. Edhe kemi hinë, në dhomi, kemi gjetër, e këshin du një fletë nbi, së është të smunashtë në vrejkëm të nështë, si ka interesuas gjithë slave se ka qenë gjithë shka Ilire, Pelesgo, Ilirë, Dardane. Edhe thëtë, së është të smunashtë në vrejkëm të nështë, që ati janë, me nëzisë që në kalonë me hijati, edhe vështë së në ka fi, dhe thëtë, por me këtë ato në hirën dhe i kemi marrë të gjitha këto fotografi të cilat i keni këtu para historike.
Numismatikën më mos t'lasmi për monedha, të cilët edhe Recep nga Luçani, gjali Recep Kadriu, që e njëfni si një numismatik për mua është një arkeolog i lindur, që e njëf shumë gjërat në terenin jo vetëm të Tërnovcit, po këtë hapsirën e Kosovës lingore, po mrenda deri në Nish, e ndështë edhe në Kragujevë, se ka mos që kishë bërë hulumtime për monedhën e lashtë. Edhe Tërnovci besoj bujarë se jeti i kjartë, se nuk mund të thirët Tërnovc, po vetën Tërnovc. Edhe në Akademi, Kosovës, edhe Shqipëris, në kam prenuar historinë si Tërnovcit si shumë e bazuar. Shumë argumente dhe fakte. Së muhita mlena preshjeva shka ka bërë, shka bënë, a kanë shkru, a se kanë shkru. Ne për atë edhe kemi fillu dhe e ka licencën libri nga Akademia Kombëtare e Prishtinës. Se për ndryshe nuk e këshmi botu librin, nëse nuk na këshin dhonë vizën akademikët e Tiranës dhe Prishtinës. Nuk e këshmi bërë, për të kërgoj shpirtrisht se libër private me qitë Salihi është turpi madhë, me thonë se vetëm që ka deshtë. Për të reguje vetër sa është dikush o sa shka, shka, shka. Edhe qëtër shkën vetë e që për strukarët. Tu. A tha? Për strukarët, lagja strukarëve. Që e në krezi, kush e përmendit? Ja, ja, bënëm pak kështu hajgarët. Kemi shka, ja, ja. Jemi popull autokton, buja. Jemi popull autokton. Nuk e dim, gjenezë ju thashtë në fillim, dukot as fillimin e as mbarimin e Tërnovcit, sak nuk e di as koshor, no. Ne, si mbas burimeve historike, arhivore, kemi nxjerrë zënafillin e arsimit shqip në Tërnovc. Tradita dy shekullore Tërnovci ne përfshin, që ishë prej kohës e perandrisë Osmane të shekullit 18. Në Tërnovcin hapër të parën herëtët shkollat fetare, që e dini shumë mirë me i tepe. Oh. Edhe ashtu është punu dhe në vitin 1922, është punuar me i tep, sa që thuët se ka qenë një shkollë edhe të këshpia, të që ose jëtëm për shkollë fetare, e cila sot e ka pranë shkollë son, ati për balë shpinaj Musi Haka që i thujmë na, balë e ati që ka emnin mbrejnë. Më falë edhe njëherëve shkolla parë, do me thonë, në cilin vitë... 1922, dhe ato... Jo, këtë kjo me i tepe, se edhe këto i ka qenë... Me tepe shekullit 18 fillon. Feshtë, kjo është më rëndësi. Do me thonë, shkolla parë ka qenë shekullit 18. Feshtë, në gjuhën turke arabe. Shumë rëndësi. Edhe jenë shkolla ka qenë. Që të kam punu shqiptarë, nga Tërnovci me emra i ki bujarë. Ta shme marmi të i radhit në 7 mërko. E mirë, ti ide ato. Kjo, që dhe më po e përmendi tash une se në Tërnovc ka fillu viti 1922, mësusit daskallët e parë kanë qenë sërbë, jo populli sërbë. Që e disë që sërbët kanë anë viti 1912 me luftat balkanike, mbretëria sërbo-kroate, slovene, i ka sjellur mësusit e parë edhe ato, vetëm kanë mësu dhe mashku shqiptarë. Me emra i kimi dhe me numra ati se shkolla është tirë vëjve dhe stepe, e vërtet është. Të sërbi ka qenë mësus dhe e ka impunu qytetarëve që tyret me emrin sërb, vojve dhe stepën e dini se ka qenë u dheci luftës e parë balkanike dhe ditë. Eshtë komandant. Dhe kam pas qëllimet e vetë ndështë ata si milionë e Tërnovci si popull qërë, por nuk ka mund të ka e në ardhë asfare që ka pas suksese e rezultate. E derë në vitin 1945 më spi lodhë shumë, me 3 januar shëndrot në gjuhë Shqipe definitivit shkolla. Hapet e para dhe mësust e pare kini babën tonë, Avni Mehmet, Edmëve Avni Mehmet Qërovinjën, dhe të qertë e le kudiune në ratë që fillon gjuhë Shqipe, lasa e parë, në vitin 1945 me 3 januar në Tërnovc hapet, a kurse dhe në vitin 1910 e dhe në vitin 1925 ka punu në gjuhë në Sërbo-Kroate. Disa për mësuzve tonë që kanë qenë të partë, ati kanë me folje dhe shqip në shtamenzansi. Kurse vajzat shqiptare fare që kanë marë pjesë në arsimi, dini shumë mirë ato, edhe diftesa e babës tonë, është ati e para që kanë marë në gjuhën shqipe. Edhe e kemi shumë mirë ati dokument që kemi gjetë në arhiv, se si kumë shkruu në babës tonë, është përdi ku me shletu edhe une këtu librin në gjetë. E keni diftesa me Molla Mehmet Halilit. Oshte babës tonë dëftesa e parë që është marë dhe është rujtë në arhivë,
kurse për të qerat, shumë gjëra i kanë humbër dhe i kanë tretër, për andorit që i kanë sënduar mbretërit e Serbisë. Po, kurse dokumentet e shkruar arhivore për Trnovcin komunizëm nuk kemi. Do të ki pas në gjisht të minumru se sa komunista kanë qenë edhe jo aktiv, pasiv kanë qenë. Thash disa, thash aflitet e përfolet gjithë shka për atë periud komuniste, të nësasit nuk kanë qenë të angazhum për jetën komuniste farë. Dhe thonë të drejten, shpërtrisht, shumë pak ka pas të interesuar përveç që i kanë pegu balit kombëtar dhe shifni ati krejt dhe të ndeshen si e kanë penguar, por nuk kanë qenë komunista ata. Njerët që kanë pengu levizjen e ndeshes. Nuk kanë qenë antarë. Vetë mi marëm ka driju që kini pasër zirtarisht edhe që kontriboj dhe edha më të mundshme për vendin dhe popullin edhe pse ishte komunist i dha të gjithat të mirat fshatit. Dhe ai e meritoj lavdatën edhe para Zotit edhe para njerëzve dhe qytetarve që jetojnë sot dhe flasin fjalë miradije për te. Kurse nështë mështë kështë qenë, thotaj, nështë së kështë qenë edhe zehrori antimonit, dërë vitin 1956 i ka punuar si komunist, i bindur nështë jo, por në ato mundësit dhe kohën ka punuar dhe kontribuar për interesin e qytetarëve në Trnovcë. Është shumë rëndësi iniciativa për hapjen e gjimnazit, është rëfimi, këto jënë përshkruhet një perfekte intervista e Shaban Gjeladinit, kontributit, gjithë atine që e hapën gjimnazin, nuk e përfshi edhe personelin arsimor që ka ardhë për Preshevës, që ka ndimu jashtë zakonisht shumë për Gjilanit një pjesë, po atë bërthama ka qenë me gjithë atë pedagogët prej Preshevës që ka në ardhë, shumica ka qenë prej aty, dhe kjo është madhështia e monografisë, që përshkruan kontributin e gjithë pa dallim. Nuk jënë transishme këtu mo as partit politika, as angazhimet e tina. Periuda e ndeshesve primtarisë Trnovci një histori ka shënu historikisht një periud lavdishme. Trnovci ka bo një monument nacionalizmës shqiptare kur tjertë nuk kanë guxu me ngritë zërin, Trnovci ka qenë fortes e lëvizjes nacional-demokratike shqiptare, ku ka gjithë strehim një ndër udhëheqësit e saj, John Sereqi. Trnovci ka përfshin vete edhe klerin fetar musliman, do me thonë, në ndeshe, e parje ka thyjë barierën dhe ka bo historinë e përgjithshme shqiptare. Për atë Trnovci ka hinë histori. Kjo është vlera këtu që përshkruhet. Tjerët, pastaj tjerët janë përpjekjet që shumë njërë autorët i kanë komponun njërë jashtë zakonisht mirë, duke përshkru krejt historin prej kohës antike deri më sot. Ta shërëfime dalin për shembol të monumenti Rufrize ka dhe Beqir Musliu, thot, a i shpjegohet njërat nërishme, ati ku je ti, ati isha unë, këtu ku jam unë, këtu do vish ti. Është monument që bon gjithashtu historinë e Trnovcit dhe dëshmon lashtësin dardane të asaj treve. Për atë edhe njëherë i përgëzoj autorët e dashnimi deshti diqka. Bojarë për dalmi jashtë temës nështë nuk në ka hiese. A që bisedojnë për ato gjera? Profesor, dashnimi jam i... Prej Preshevës, une, pa ta qef një pyqe, mdove se vetë bunë jemi Preshevës edhe këj shefi pranari i këti televizionit. Kam një pyqe e ndërum. A mundesh, ma japsh një përgjigje, a ka Trnovcas, do thot që janë asimilu, jetojnë vraj? E di, po të kuptoj shumë mirë pyqe, shumë qartë, jo vetëm Trnovci, po shumë shqiptarë të cilë kanë ngecë nga dhuna atërshme pas Kongresit Berlinit prej nishit e derin Buenos 740 fshatra dikun janë shpërngullu si pas argumente dhe fakte burimore që shkruin shumë historian edhe sërbë po dhe shqiptar tash asit dokumente unë nuk kom pasër si për dikush prej të nocit është këthi në vrajn dhe është asimilu ose është bërë skezmatik që i thëjmë na në histori është slavizu asit dokumente nuk kom gjithë nuk kom hasë, a ka supozime se shumë qytetarë, shqiptarë,
kanë mbetë në bërtrojet e vilajetit të Nishit, atësh, bumënde vilajetit të Kosovës, Sanxhaki, Nishit, që vetë prindi jenë, thoshte se dajti ka pas nga Masurica. Edhe këtu e kemi bashkë familjarin tem, Bojare Musaj, që e baba jenë, thoshte se dajti mi një dikanik për Turqi, kurse njeni, thot, është skismatizu, është slavizu, ka pas jemi më arëb, ka marë marka, ku di unë shka, shka dhe mos jemi taku, kur për jetë. Por këtu unë sunë këmë gjeta si dokumente në hinë për arhiva sërbe, ata dhe nuk i japim, bile besoj se i kanë gjegë, unë këmë lipe dhe për kishën, ku më përmende ti, në tërnot se daton qishën kuarat para historike, jo po historike, preshe ku i parë, në tërnot s'ka egzistuar dhe të besimin e një zatë. Edhe i kemi hulumtu, por kanë gjegë zde gjë shqiptare në Sërbi, edhe në arhivën e monastirit kemi qene dhe dhe i falenderojmë shumë që nga ka njoftu zëtri Rostani Meri, kemi qene edhe në arhivin shtetëror të Macedonisë, së bashku me qërim litën të gjithë në shta njëfni, është një historian shumë i mirë fillë, arkeolog, i cili punon dhe vepron në arhivin e Macedonisë, është drejtar dhe e kom vetë për gjithë shka, edhe vetë më kalon me himi ullumtu. Një avë ditë kemi ullumtu dokument shqiptarë që diçka ka për skizmatizim ose këtë atë, nuk kemi hasë. Në Kosovë lindore me gjithë historianët, jemi gjithë herë në takim dhe bisedojmë rrethe, si të temë gjene gjatë për lejardin e autoktonizmit dhe shqiptarëve në këto troje, se kur dhe cili është më i vjetër. Ende hala ata skanalë të një formul ose një libër i tilë, si që ne kemi hudhur në opinion. Ka bo, por nuk ka hinë këto detaje, edhe njohë shumë i jahion, edhe kom bashkëpunim, a i thëtë, kur gjonë njërë më sëmguc, se duhet së të gjua të lama tje për ato vende që i përmende ti. Edhe shumë historian qërë që janë ati në Kosovën lindore, thëtë, ju keni bërë një mrekulli, në kemi mbet ta përsritmi dhe ta nxjerrim atë situatë se përmendaj, se egziston dikun dhe dhaj, thëtë, në kohën e neolitit, e paleolitit shkon edhe ma largë dhe të gurit të vjetër, por thët duhet studion me arkeologët që ju kini punuar, pa i qute ata, nuk dhe të dëshifrojnë sakë që ashtë kështu, asë ashtu, asë nësë i kimi ndu, asë fillimin, asë mbarimin, edhe pse arkeologët kemi punu me ta, edhe ata kanë thonën betë që të studionat, nën takën e tërnohët të gardishtës e lashtë, ullumtohat, ju thashë se është një butrim i ri tërnohët i pa prekur. Edhe gjitha trojet tonët Kosovës lindore janë paprekura. Unë edhe në Shqipëri me akademikët, si për fjala në penzerë, doktor Logman është e për uvanoj, ata thënë se edhe ne vetë se kemi studiu historinë sa duhet e lezgoj lire në për trojet vetë Shqipërisë. E ju theke, mirë për më jenë që po interesoshtëni edhe i pas një hikësa i teme, ne do të ndimojnë, ju thashë se ma dhanë vizën e gjelë për sa të dush ndim dhe të pëthjelmi edhe ekspert ma të fuqishëm si duhet atje, po Sërbia s'po lejon, ju të regoa pak më parë këmë bo kërkes Ministrinë Arsimit, për me bo, me dhënë lejen ekspertët, tjene edhe të Evropës, edhe Shqiptarët, të gjithë bashkohemi dhe të bëjmë hulumtimet e këtire trevave, edhe trevave sërbe, nuk ka lidhën bashkëpunime gjithë qertë, por nuk po lejën Sërbia për momentin. Ju e dini shumë mirë se kini kalunë për banka shkollore, ku ndajnë kisha katolike dhe krishtere, aja në fillim ka qenë vetëm një kish, nuk është da katolike dhe krishtere. E dini shumë mirë se në vitin 1054 ndahet kisha Perëndimit dhe ajo lindore. Do të thotë që ishte Carigradi, Stambolli më vonë që do të vjenë në vitin 1453. E dini se nga vetë Sultan Mehmeti i ditë shqiptarë, plënë prej ardhje, ku e jep emrin Konstantinopolis Islam Boll, vend që ka musliman boll. E dhe në vitin 1054 nuk kemi pas të dalluar kishën perëndimore katolike dhe atë lindore krishtere. Nëse se jemi kjarë këtu, nëse duhet shkohëm një lakonike që mështë që manda shta shumë kohë lidhje për religionin. Një qashe qëtër me që jemi këtu të Zvicra, Tërnovë që gjithashtu shënën mërgjimtarin e parë Zvicër dukën vitin 1947, veç deshta formalisht me këta është liber, agadzimim do këtë ka qenë agadzim, po. 47, mësë, dukush nda shta e dima mirë veç, shkum folune me Danielin, djalin e tia, i thot dukun 47 në ka ardhë baba.
në Lozan prej Italis. Po, qysh jo, kemi dokumente. Jo, në ato, ati. I keni në libër ati. Vlaj, Leskovc, në Kosovë jë më konën, në Kosovë i më konën, Stambol i më konë, ka pas njëri që ku është prezente dhe Rostani, nuk ka asgjë për Tërnocin. Thotë se në vitin 1910, me largimin e përëndrisë Osmanë nga këto troje që përmenda liri, gëtishtu dhe të liri këna Balkanik, thotë se i kanë gjë këtë Tërnocasi gjithë dokumentet. Edhe nuk ka asgjë, se di se pse i gjegim, për fatë keqë, edhe sot në ka ndohë. Në u që bëmë përnë, dini shumë mirë të gjithë jemi këtu, prezent historisë që e kanë gjegë arhivin e u që bëmë pasë. E për çka? Për lem kohësë që i dim të gjithë ato. Së kemi hima shumë detaje lidhje për ta, se e kishmi traditë shumë keqe, për i gjekshmi kaluarën tonë, në vetë. Ajde shumë për të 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 Por kishën katolike dhe krishtere shumë vonë danë me emërtime. Si mbas shenimeve, arhivave që i kemi gjetë, se ka gjistu ndër stukar. Ajo, ju thashe edhe një shkollë kishte qenë, ndër shkollën, sot ku e kemi ati, unë se kumë ditë për veti, që dhe ta të reguon, a i aqifi, shpithojnë be aqifi, babaj Musa Hakës, a ti thënë ka qenën me i tepi i ditë, ndër tesa, ate kanë shkëtruar, dhe të koha, si kanë desu kanalës, Slava sërbët në Tërnoc që i kanë shmeton mbjell populatën sërbë me dhunë në Tërnoc që kanë qenë një 12 shtëpi kejti kemi ati në dokument, arhivuar, jo unë shka këmë desh në shkrujt. Kejtë 12 shtëpi dhe me emra në sërbë ata, një mësus që është qëllur nga rreth i vrajnës e që e pëqinës në emrin shkuna të gjithë që kanë qenë mësusit e parë daskallët sërbë dhe kanë fillu kurse ajo shkollë me i tepë. Nuk ka egzistu në kohën ti kur ke qenë, edhe unë në zanës. Ajo ka qenë shumë më herët gjatë luftës parë botërore dhe deri në mbarimin e luftës parë botërore ati ka qenë me i tepi për luftës parë botërore të këndej ka ndryshu raportet, ka hjeve si të temë në sistem largimi i shkollës fetare në Atleike e ka në këthin vitin 1922. Dhe mësusit e parë që javën edhe emri shkollës, për nërës nësa që thaj, vëjve dhe stepe, është tira dhe shkolla në radhë në shkollë, shkollë e popullit. E ma vonë dhe djene dherë të shkolla e marëm ka dhërë dhe vitin 1967. Për me relaksu mua beten, isha Allah se kini përfshi aktivitetet sportive, fushore, në përfusha, kupimet e postaneve, këta... Vese, ka, gjithka... Ato asë nafja... Për kërpune hullum tu, ka, shumë rëndë dhe i për kërpune, ka, dhe... Kemi ma një enciklopedia është ma shumë, ndashta...